pari misht lejo që muslimoni me i bo davet një muslimonës, apo djali me i bo vajzës, do më thonë davet. Edhe pse esenca është djemt me i bo davet djemve, e vajzat me i bo davet vajzave. Por, po thamë në, për x raste, për nevoja ku nuk ka vajzat që të bëjnë davet, të se trasin në fejt, të se din me thirë në fejt, atëherë do thotë, lejo të djali do thotë, apo mashkulli, t'ja ban davet apo t'ja ban një të mirë vajzës. Do të thotë t'ja tregon ndo një hadis, ndo një ajet, sidomos në raste kur do të thotë në për trojt e tona, do të me një tavolin atje punon mashkri, për balë ka një femër, apo kolegën e vetë, se shok edhe shoqen fej, s'kam dëgju nëse ndo një sahabi ka pas shoqe, apo ndo një sahab ka pas do një sahabik i ka pas shok sahab. Nuk kam dëgju, se di ki term sa vlejnë, do me thonë, sa ban mu përdor në islam, apo sa ban me përdor muslimant e ri. Por, po thamë une, nëse një mashko punon me një vend pune, në të cilën vend pune për balë, apo në djath, apo në të majtë, ka një kolege e cila është muslimona, apo jo muslimona, të cilët si intereson diçka rreth fes, vjen edhe e pyetat, edhe ai ka një hori fetare, do të thotë para prakisht, lejo do më dhënë që ti përgjigjet me përgjigjen të cilën do të thotë me ndonë se është e sakt fetarisht. Por do të thotë e gjithë mua bete do të thotë të kufizot me pyetja dhe përgjigja. E jo që pyetja dhe përgjigja të bëhet deri për martesë, si kurse ndodhë një kësë rastë. Kësoj nuk japën e, dhe thotë, rrugdalje. Atër thëmë, kjo nuk lejot atër, nëse bodh me këtë shkak, apo i muhabetit i jepet kësi kahje, edhe naturisht do më thonon që përgjigja bodh në mënyrë mashkullore, jo me të përzdredhme. Jo përgjigja për pyetje fetare të bodh shkak për flirt. Shkak do më thonon që ti të afrosh ma, të bësh ma shoqër, të bësh, të t'ja afrosh një kafe, pak ma masarore të punës shtë me rath, këto gjitha do më thonë janë haram, bile ki haram është maj ma se sa haram i klasik, se ti shka e përdor fejnë për me mritë të qëdhimi jatë, të haram i jatë, kjo është shumë ma problem, të me pas kujdes, pëse unë ti të thamë, lejot mi u përgjigjë për ndo një pytje fetare kolegës tonde, nuk do më thonë se ti banë do më thonë me shkun kafe me ta, e mu me kesh me ta, e mu përzrejt kur t'ja përgjigjën, dhe më thonë, kjo atëherë nuk banë repsishtë.